Schneidemich, jam Galerinë e Artit, ku është hapur një ekspozitë, sigurisht për 8 marqen duhet i dedikohet kësaj date me artistet të piktore të shkollës. Sigurisht njofa ato piktore të rëndësishme të shkollës, si është Iqbal Kalaja dhe Gjaneta Kadilare, Seremir Jaja, ose Nirvana Baja, por ka dhe artistet tjera, piktore tjera, cilët kanë, si pas me e, kanë për një ekspozitja zakonisht mirë në të 8 mars. Në fakt, janë 30 sa punë me të 20 piktoreve të shkodës edhe ka dhe piktore të reja dhe talente të reja cilat kanë zburuar të ekspozit. Ndërkohë, bërë gjërimet e mundshme edhe po ju atë regoj të ashtë kush janë punët e tyre.